Me kolonën e Fujim të shtëpi zbutuese Dukagjini, e cila është mbështetur nga Creative Europe, vetë se jemi njoftuar tashmë për mes librit të parë që kemi prezentuar, i cili titullohet Dashuri dhe Pedagogji. E sot shikues të nderuar, do të flasim për librin e radhës që është përkthyer në gjuhën shqipe nga kjo kolonë, e që titullohet Se cili me liçenin e vet, nga autori Nenad Joldeske. Se cili me liçenin e vet është një përmbledhje në fakte 14 tregimeve të ndryshme, të cilat në një formë apo në një tjetër, në fund të së cilës prej tyre, i përgjigjen gjendjes melankolike të autorit, i cili në mënyrë konstante dhe të vazhdueshme është në kërkim të kuptimit të jetës së tij. Librin e fjallë është një ndërthurje mes fikcionales dhe reales, tema që trajton nga ato më të voglat e deri tek temat më të mëdha, të cilat në fund gjithë se cila prej tyre ka diçka të përbashkët, e ka shkrimin minimalist të autorit. E libri Se cili me liçenin e vet në fakt është fitues si çmimit për letërsi evropiane të vitit 2016. E në gjuhën shqipe është përkthyer nga Salajden Salihu. E kur flasim për përkthyesin e librit, tregojmë se në fakt Salihu është edhe profesori i letërsisë në Universitetin e Tetovës. E njëkohësisht është një përkthyes i mirënjohur nga serbishtja dhe nga maqedonishtja në gjuhën shqipe. E ka titujt të ndryshëm të përkthyese që janë përkthyer në gjuhën shqipe, siç janë për shembull Azize ose Dasma që shpëtoi Perëndimin. Kemi titullin si Shajni dhe Vendi i Sërmt e shumë tituj të tjerë. Në fund, do të lexojmë një pjesë të shkurtër nga libri, që do t'ju tregoj paksa se çfarë magji e fshihet në të vërtetë brenda këtij titulli. Ku je tani o poet, që ta qepësh natën me vargje dhe të ngresh doli me verë të kuqe, për kohën që më gëlltit me nofullat e heshtjes? Ku je që plagët e qytetit fatal ti shërësh me balsam vargjesh, dhe si me magji ta rinjallësh atë përmbi njeriu në trishtuar? Ku je poet të qliru e zgjithsia, ti japësh fund mallkimit që ndodh? Sonta, unë e ti jemi në ëndër. Poetin basë e fshihet në përmjegull dhe vargjet pas një reje të zezë më ndafshe.